Siç edhe ju kemi informuar, sot pritet të jetë testi i parë për Shqipërinë në prag të vendimit të qershorit për çështjen e negociatave. Pritet të jepen vlerësimet e Komisionit Europian për punën e kryer nga Shqipëria në realizimin e 5 prioriteteve kyçe. Ndjekim zhvillimet andej. So, ladies and gentlemen, Zonjat e zotërinj, please to be seated now. Welcome to this extraordinary mirë se erdhët meeting. në këtë takim të Come to jashtëzakonshëm. item number 1, the Çështja adoption of the numër 1. agenda. Since there are no comments from your side, then the agenda is adopted. We come to item number 2. Dear colleagues, this meeting comes Ky just takim after the vjen pas elections zgjedhjeve of të our Parlamentit European Europian Parliament, and I believe that this is now dhe the besoj last of se all tani last është meetings takimi during this i legislative fundit term. I would like to i këtij congratulate legjislacioni. all those colleagues that were Duhet të re-elected përshëndes të gjithë kolegët që janë rizgjedhur be able to continue dhe our do të work vazhdojmë të together punojmë in së the next bashku parliamentary term. në But I would mandatin also like to tjetër. sincerely thank those colleagues that will not be coming back for their Duhet dedication falenderoj dhe kolegët and hard work që nuk in do this të committee, kthehen në and Parlamentin wish you all Europian. success Uroj in the sukses future të ardhmen. So, we have a very tight schedule today. We have to close Kemi this një meeting agjendë at të ngushtë, 12:30, duhet ta përfundojmë në orën so better 12:30 really kick dhe off më now. mirë I që të come to vazhdojmë sa item më number shpejt. 3. Çështja I numër would 3. like to welcome Commissioner Duhet të Johanes përshëndes Hahn. Komisionerin Hahn që Next to ndodhet me, me mua. he is here to Ajo është present këtu për të newly prezantuar adopted enlargement reports. raportet e zgjerimit. I appreciate your ability, dear Johannes, to launch the presentation of the country reports in our committee ahead of their Pra public prezantimi bëhet në presentations, komitetin first tonë Parliament, then the public. përpara I believe publikut. it's very important Mendoj that se the është me Parliament rëndësi will që fully accepted roli i Parlamentit është i pranuar dhe ne kemi kohën për të përmbushur dhe për të analizuar procesin e zgjerimit. Dua të mirëpres edhe kolegët e tjerë. Duhet të përmbushim të flasim për 7 vende. At about 15 minutes maximum to leave sufficient time for a question and answer session. Do të ketë më pas I would edhe like to kohë për remind pyetje. all fellow MEPs that today's meeting is about the presentation of the reports. Pyetjet do të jenë për prezantimin e raporteve. Views on each country in the coming months. We're used to this procedure, so I will have to be very strict on Do të jem time today. strikt sa i përket kohës. Coordinators, rapporteurs and chairs of delegations. So that's all from my side. Johanes Hahn, once again, welcome. Johanes to your Hahn, committee. faleminderit që erdhët në komitetin tuaj. Thank you, thank you, Chair. Thank you, David. Thank you for your Faleminderit për important introductory remarks. And I prezantimin would also tuaj. like to welcome Dua të mirëpres good old friends, and I'm deeply miqt impressed e about this vjetër huge interest dhe për just a few interesin days after the elections. But immediately coming to the topic of today, sa i përket I would like to çështjes recall that kryesore. only 3.5 years ago, 3 vite November e gjysmë më 2015, I parë came to this house erdha në to set këtë out the zyrë medium-term strategy për të for the prezantuar European strategjinë enlargement e policy to cover zgjerimit të mandate of BE-s. this commission. And last year we have Dhe repeatedly vitin e discussed kaluar the kemi Commission's Western diskutuar Balkans strategy. për strategjinë e So I'm very Ballkanit grateful for Perëndimor the dhe jam strong and mirënjohës continued support of për this House mbështetjen for që a jep firm ky and komision fair enlargement policy për politikat over the e last 5 ndershme years, të and I'm zgjerimit therefore particularly happy dhe jam i to be back once kënaqur që again kthehem sërish present that për this të year's prezantuar enlargement package, and there was paketën e just zgjerimit, cold in the car because I had to present this sepse in the college, but duhet ta afterwards I had prezantoja to këto në leave. But kolegj. in the meantime, it's also officially adopted by the college, so I'm on safe ground today telling to you what's in the package. Pra mund t'ju them se çfarë është në paket. The annual, this year's package Paket takes stock aktiviti of the project merr përsipër progress dhe we parasysh have progresin që kemi achieved. It arritur. consists of an Përbëhet overarching communication that nga presents the state of play and progress made by the aspiring countries in meeting the progresi i requirements bërë nga of EU vendet membership. aspiruese, Despite all challenges, we can say that in pavarësisht the sfidave, Western Balkans, Ballkani Perëndimor, our enhanced engagement angazhimi is ynë yielding concrete and po jep significant results, rezultate including konkrete, the first summit duke with përfshirë dhe EU Western summitin e Balkan parë leaders me in 50 years. Ballkanin Today's Perëndimor. enlargement package Sot paketa e rightly notes zgjerimit and applauds the positive developments, some of them remarkable historic achievements. Of course,
Shumë sfida mbeten. Paketa e sotëm tregon për problemet dhe udhëzimet. Gjithashtu duhet t'i japim mirënjohje Komisionit dhe duhet të riangazhojmë qëndrimin tonë, sidomos për Shqipërinë dhe Maqedoninë, për të dy vendet. Komisioni rekomandoi hapjen e negociatave vitin e kaluar, sigurisht. Ka ende çështje të rëndësishme në rajon. Këto vende duhet të kenë më shumë rezultate të qëndrueshme në të gjitha çështjet kryesore, pikë së pari i shteti ligjor dhe në çdo aspekt të tij. Së dyti, qëllimi kryesor i politikës së zgjerimit është që të eksportojmë stabilitet, nuk do të importojmë mosmarrëveshjet dypalëshe. Prandaj është një nevojë e theksuar që Ballkani Perëndimor të bëjë më shumë progres në pajtim, fqinjësi të mirë dhe bashkëpunim rajonal, frymëzuar nga marrëveshja historike mes Maqedonisë së Veriut dhe Greqisë. Ka sfida kryesore siç është ekonomia. Ekonomia e Ballkanit Perëndimor përballet sërish me dobësi. Për të përfituar nga potenciali që Ballkani ka, vendet duhet të reformohen dhe të çështjen e papunësisë ta zgjidhin. Çështja e emigracionit të lartë dhe gjithashtu lindjet e ulta është problem. Ballkani Perëndimor do të rrisë për standardet e jetesës. Marrëveshja e firmosur nga vendet e Ballkanit Perëndimor është një shembull i bashkëpunimit të mirë fqinjësor. Të theksoj një pikë të veçantë, nëse BE mbetet partneri kryesor tregtar i Ballkanit Perëndimor, duhet të kemi parasysh bizneset e Kinës që po rriten në Ballkan, edhe pse mund të ofrojnë mundësi këto investime, në mënyrë të vazhdueshme neglizhojnë qëndrueshmërinë ekonomike dhe sociale të vendeve pritëse. Prandaj është me rëndësi që të rrisim e të sigurojmë se çdo aktivitet i huaj në rajon të përmbush vlerat e BE-s dhe standardet e BE-s. Sa i përket vendeve të caktuara, vendet janë përgjigjur strategjisë për Ballkanin. Jam i kënaqur të shikoj se si Shqipëria dhe Maqedonia Veriut kanë përqafuar. Shqipëria ka ndjekur reforma, një transformim kryesor në sistemin e drejtësisë, duke përfshirë një rivleresim të paprecendetë të gjykatësve dhe prokurorëve. Maqedonia gjithashtu ka vazhduar me reformat, por gjithashtu ka arritur një marrëveshje historike me Greqinë, duke zgjidhur çështjen e emrit, gjithashtu me marrëveshjen dypalëshe me Bullgarinë. Është një shembull se si duhet forcuar marrëdhënia fqinjësore për të gjithë rajonin. Është një shembull shkëlqyes për të gjithë vendet dhe dëshmi e angazhimit të perspektivës së BE-s. Këto dy vende kanë përmbushur reforma, sidomos nga ato që është kërkuar nga Këshilli i BE-s në 2018. Komisioni rekomandon që Këshilli të hapë negociatat tani me të dy Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Që të qëndrojmë të besueshëm, duhet i përmbajmë angazhimeve dhe t'i përgjigjemi kur vendet përmbushin detyrat e tyre. Nëse ka progrese në disa gjëra, Serbia dhe Malizia duhet të përmbushin të punojnë më shumë dhe të rrisin përpjekjet në punën e tyre për të zbatuar reforma në shtetin ligjor. Kjo është më e rëndësishme, kushti kryesor për të ecur përpara në rrugën e integrimit.
Sa i përket dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, të dy vendet duhet të përmbushin, të kontribuojnë për një mjedis gjithëpërfshirës, për një marrëveshje dhe në këtë kontekst, të dyja vendet duhet të shmangin çdo veprim që konsiderohet provokim nga të tjerët. Kosova duhet të vendos fokusin politik për të ecur përpara drejt integrimit. Progresi bërë në disa reforma të BE-s janë vënë hije nga tarifat e Kosovës mbi Serbinë dhe Bosnjën që duhen të hiqen. Kosova duhet të fokusohet tek zbatimi i MSA-s. Komisioni gjithashtu ka miratuar opinionet për Bosnjë-Hercegovinën. Komisioni ofron informacion të qartë për demokracinë në Bosnjë, shtetin ligjor, të drejtat themelore dhe administratën publike. Gjithashtu, për herë të parë, diskuton për çështjet e Bosnjës. BE-ja është një vend kyç për treguar angazhimin e Bosnjë-Hercegovinës drejt integrimit dhe Këshilli gjithashtu do të diskutojë për hapat e ardhshëm për vendet. Në këtë aspekt do të jetë jetike që qeveritë të punojnë në të gjitha nivelet në Bosnjë-Hercegovinë. Sa i përket Turqisë, dialogu dhe bashkëpunimi janë fusha jetike. Kjo përfshin edhe bashkëpunimin në migrim dhe për refugjatët sirianë, sidoqoftë Turqia ka vazhduar të largohet nga Bashkimi Europian. Sa i përket shtetit ligjor dhe të drejtave të njeriut, duke dobësuar balancën në sistemin politik. Në 2018, Këshilli BE-s vuri në pas se negociatat e Turqisë janë të bllokuara. Ky vlerësim është edhe për këtë vit, zoti kryetar. Kjo është paketa e fundit që ky komision prezanton. Duhet të shpreh edhe një herë mirënjohjen për të gjithë ju që kanë punuar për të çuar përpara agjendën europiane gjatë vitit të fundit dhe duke theksuar se nuk ka qenë thjesht për të ulur këtu apo në Strasburg, por të gjithë prej jush keni shkuar tek vendet aspiruese, keni folur me njerëzit dhe keni kontribuar për të gjitha arritjet dhe mendoj se të gjithë do të jemi krenarë së bashku për arritjet. Sigurisht që shumë duhet bërë, për ajo që është arritur është e mundur edhe falë angazhimit ton. Bashkëpunimi jonë i shkëlqyer mes Parlamentit, Komisionit Europian dhe disa institucioneve të tjera pra ka qenë një bashkëpunim i shkëlqyer dhe një angazhim i vazhdueshëm, sepse nuk është një investim thjesht strategjik për të ardhmen e rajonit, por është në interesin e vetë Bashkimit Europian që të kemi një rajon pjesë të Unionit, ku i përket në fakt, i përket Unionit Europian, por disa kushte duhen përmbushur. Pra dhe njëherë, faleminderit për të gjithçka që keni bërë, dhe edhe nëse qëndroni ose ata që largohen nga Parlamenti Europian, jam i sigurt se jeni të angazhuar dhe të interesuar dhe ndoshta mund të gjejë mënyra për të shkëmbyer bashkëpunim, sepse kemi nevojë për të gjithë ju për mbështetje, për të na mbështetur ne dhe rrugën e vendeve për antarësim në BE. Johanes Hahn, let me first of all, and I can say this, I guess, on behalf of all our members in this committee, thank you. Faleminderit për punën e jashtëzakonshme në politikat e zgjerimit dhe për bashkëpunimin e shkëlqyer të këtij komisioni. Faleminderit zoti Hahn. Tani kemi
35 minutes. Time 35 minuta have a Q&A session. për pyetje-përgjigje. Amel has this very complicated formula. Who's allowed to speak and how long? It's coordinators 2 minutes each, but if there's a combined role as coordinator and rapporteur, you even get 3 minutes. Për të folur është 3 minuta maksimumi. Christian Dan Preda, who's not only coordinator but also rapporteur for Bosnia and Herzegovina, 3 minutes. 3 minuta për raportuesin e Bosnjës. Thank you very much. I spent 10 years here to get 3 minutes. Kam punuar këtu me vite për të marrë 3 minuta kohë. Don't worry. So first of all, I would like Do to të doja welcome të the adoption of miratimin e paketës së zgjerimit sot, even though there is a slightly edhe modified timetable as a result of the European elections. Ka pasur zgjedhje të Parlamentit Europian, shpresoj që në përgjithësi pro-European majority shumica pro-europiane që kemi në parlament do të vazhdoj me rrugën e integrimit të Ballkanit, siç kemi bërë në të kaluarën, dhe mendoj se ky komision gjatë 10 viteve të kaluara ka qenë në mënyrë të vazhdueshme në favor të saj. Kemi një përpjekur të gjejmë mënyrat më të mira për të mbështetur secilin vend dhe forcat pro-europiane për të mbështetur këto vende në kohë të vështira, dhe nëse nuk vazhdojmë në këtë mënyrë, do të jetë e vështirë për të ruajtur kredibilitetin ton të BE-s, dhe mendoj se në këtë kontekst në Këshillin e Qershorit vendimi për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut duhet të miratohet. Pra ne këtë kemi nevojë, ne kërkojmë që kjo e kërkuam këtë një vit më parë, ata i kanë ndërmarrë këto hapa dhe ne duhet i konfirmojmë cilësinë e punës që ata kanë bërë. Si raportues për Bosnjë Hercegovinën, unë jam i kënaqur që shikoj një publikim të masave që kanë të bëjnë me këtë vend. Mendoj se kjo korespondon edhe me analizën që kemi kur fillova punën 5 vjet më parë për Bosnjë Hercegovinën. Ky vend nuk ishte kandidat dhe ishte vështirë. Por sot kemi një opinion pozitiv nga komisioni për kandidaturën dhe shpresoj dhe një herë që në Këshill njerëzit do të shikojnë se çfarë është duke ndodhur dhe të kuptojnë rëndësinë e këtij vendi dhe të njohin kandidaturën. Gjithashtu do të na duhet edhe kohë për të analizuar atë që ka prezantuar komisioneri, por Bosnia dhe Hercegovina është në rrugën drejt integrimit dhe ka më shumë qartësi në këtë rrugë dhe komisioni ka identifikuar prioritete për Bosnjën: ligj, demokracia, reforma dhe sigurisht gjithçka pra topi do të jetë në anën e autoriteteve bosnjake. Shpejtësia në të cilën ata do të përgjigjen për çështjet që varen do të varet pra nga koha dhe afatet. Dua t'ju falenderoj zoti Johanes për të ardhmen. Fjalën e ka eurodeputetja për Turqinë, zoti komisioner të dashur kolegë. Sot po zëvendësoj zotin Fleckenstein. Është me rëndësi që socialdemokratët janë mbështetës së fortë të integrimit. Nëse pra BE-ja duhet të angazhohet premtimeve, çdo vend duhet të vlerësohet bazuar në reformat që ka zhvilluar dhe gjithashtu legjislatura e PE-s. Grupi im do të vazhdojë të mbështesë zgjerimin
por ritmi varet tek vendet aspiruese, kandidate. Kemi parë suksese serioze gjatë viteve të fundit, si marrëveshja Prespës, që zgjidhi çështjen e emrit mes Maqedonisë, Veriut dhe Greqisë. Kjo ka treguar se proceset diplomatike janë mënyra e duhur përpara. Në qershor, liderët e BE-s pritet të marrin një vendim nëse duhet të vazhdojnë të hapin negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Grupi im shpreson që vendimi do të jetë pozitiv për të dy vendet. Sigurisht, unë do të preferoja që Komisioni secili vend duhet të vlerësohet në meritet e veta, duke thënë këtë, socialdemokratët nuk shohin arsye për vonesa të mëtejshme, sepse kriteret e vendosura për të dy vendet janë përmbushur. Unë gjithashtu inkurajoj dhe Bosnjë-Hercegovinën dhe Kosovën që të angazhohen në reforma të mëtejshme, që të jetë e mundshme në të japim edhe atyre statusin e vendit kandidat. Për Serbinë dhe Malinezi, ritmi negociatave vazhdon, varet tek reformat e tyre. Mbi të gjitha, mendoj se është rëndësishme që t'i japim vëmendje edhe të kurrjes së shoqërisë civile dhe medias së lirë dhe t'i dëgjojmë zërin e demonstruesve dhe sa i përket Ballkanit Perëndimor, është me rëndësi që BE të vazhdojë të lehtësojë procesin e dialogut Kosovë-Serbi dhe të kemi një marrëveshje për pajtimin e Kosovës dhe Serbisë. Sa i përket Turqisë, nuk e kam lexuar raportin, por shpresoj që Komisioni të mos shkruajë vetëm faktet, por të artikulojë edhe strategjinë se si Turqia të ecë përpara. Pozicioni i Parlamentit Europian është i qartë, të vazhdojmë negociatat me këtë qeveri nuk ka kuptim, por njëkohësisht duhet të kuptojmë dhe të përdorim të gjitha mjetet për të solidarizuar me popullin e Turqisë në kohë të vështira. Dëgjojmë për lajme torturash, aktivistë kurd në burg dhe si mund vendosim negociatat e paqes në agjendë dhe në fund zgjedhjet lira të ndershme janë vënë në presion nga vendimi për të pasur një ripërsëritje të procesit zgjedhor në Stamboll. Duhet të dërgojmë një ekip monitorues për zgjedhjet e Stambollit. Shpresoj që do të jeni dakord dhe dua të falenderoj Komisionerin Hahn për punën e shkëlqyer gjatë 5 viteve të fundit dhe fat të mbar për të ardhmen. Thank you, Kati Piri. I now give the floor to Charles Tannock, who's not only the coordinator but of course also our rapporteur for Montenegro. Raportuesi për Malinezit. Duke qenë se kjo do të jetë ndërhyrja ime e fundit, si raportues për Malinezi, përshëndes komentet e fundit për progresin e bërë nga Malinezi. Ka dhe një kapitull për të hapur politikat e konkurencës, se si duhet të mbyllim këto kapituj është me rëndësi, por duhet t'i japim prioritet ligjit dhe rregullit në kapitullin 23-24. Në paketën e 2018-s rekomanduat se ju ofruat pra që të hapnin negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Gjithashtu edhe u realizuar marrëveshja Prespës, që duhet përshëndet Tsipras dhe Zaev. Pra nuk ka asnjë pengesë për Maqedoninë e Veriut që të hapen negociatat dhe shpresoj që do të shohim lëvizje deri në 2019. Këto tregojnë edhe shqetësime për agjendën. Duhet të kuptojmë se ka një negociatat mes liderëve të BE-s. There is strong emphasis from many on the need to reinvigorate the EU and defend its purpose. If this is to be achieved, there must be an unequivocal stance that the EU is for all Europeans. Bashkimi Europian është për të gjithë europianët dhe për çdo vend që dëshiron të antarësohet ka një rrugë dhe gjithashtu të flas për programin EPA 3,
Obviously, it will be for the new parliament. Do të jetë në parlamentin e ri që të negociojë etapat e fundit për këtë marrëveshje. Të gjitha vendet duhet të tregojnë mbështetje për agjendën e zgjerimit. Dua të falenderoj të gjithë kolegët dhe zyrtarët për punën e bërë gjatë 18 viteve të mia si eurodeputat. Thank you, Charles, for your contribution and the excellent work in the last years in this committee. I now give the floor to Edward Kukan, Fjala për Eduard Kukan për 2 minutë. chair of the working group on the Western Balkans, and also chairs the Serbia delegation. And I think it's Gjithashtu është për delegacionin e Serbisë. Është edhe për ju takimi i fundit këtu. Faleminderit zoti kryetar, faleminderit për gjithçka që keni bërë gjatë 5 viteve të fundit. Komisioneri Hahn mendoj se ndonjëherë klishet duken si deklarata të sinqerta. Ka qenë kënaqësi dhe nder. Faleminderit shumë. Në raportin tuaj që prezantoni sot, pritej nga shumë njerëz me shumë interes. Reagimi i fundit është mjaft pozitiv dhe duhet që vendet e Ballkanit Perëndimor të bëjnë një hap përpara drejt integrimit. Prandaj të dy, Maqedonia, Veriut dhe Shqipëria e meritojnë vërtet atë çfarë ju keni thënë dhe ju çfarë keni sugjeruar. Ka shumë çështje që mund të përmenden në lidhje me Ballkanin Perëndimor. Nëse doni të jepni vlerësime pozitive, mund të gjeni shumë argumente. Ka pasur progres në rrugën e integrimit, por gjithashtu mund të themi mund të kemi më shumë rezultate dhe më shumë lëvizje intensive përpara. Mendoj se të gjithë këta kolegë meritojnë vëmendjen. Pra ata ka nevojë për të materializuar bazat që kanë krijuar. Me Shqipërinë ne vlerësojmë një situatë të tensionuar politike, do të shkojë në zgjedhje lokale në fund të qershorit dhe është në dorë të elitës politike në vend për të ngritur mbi interesat e partive të tyre, për të marrë një vendim që i shërben popullit të Shqipërisë, sepse populli i Shqipërisë vërtet e meriton. Ju përmendet në mënyrë të drejtë se çfarë prisni ne nga partnerët, unë do të thoja se edhe ne duhet të bëjmë gjithçka më dramatike, duhet të rishikojmë instrumentat që kemi në disponim për t'i përdorur, për të bërë presion pozitiv mbi kolegët në Ballkanin Perëndimor, sepse duhet ta bëjmë, sepse nëse nuk e bëjmë, jam i shqetësuar dhe i frikësuar se kredibiliteti ynë do të kurret dhe autoriteti ynë do të largohet. Prandaj duhet të marrim parasysh çështjet e sigurisë në rajon. Faleminderit Eduard Kukan. Tani janë 4 raportues. Ivo Weigl për Maqedoninë e Veriut. Do të doja të thoja në fillim, po flasim për stabilitetin rajonal, për një pjesë delikate të Europës. Nëse doni Europë stabil, duhet të kemi një Ballkan Perëndimor të qëndrueshëm. Unë mbështes raportin dhe sigurisht punën e Komisionerit Hahn. Keni bërë një punë të shkëlqyer, jeni angazhuar për të zgjidhur dhe për të mbështetur shumë probleme. Si raportues për Maqedoninë e Veriut, do të doja të theksoja se nuk është thjesht për meritat, por ka të bëjë edhe me premtimet tona, me angazhimet tona. Ne jemi të angazhuar, kemi premtuar për popullit të Maqedonisë së Veriut dhe politikanëve, nëse japin rezultate, nëse
their politics to the new approach in relations with the neighboring country, if they were able to achieve such a compromise një kompromis, siç është marrëveshja me Greqinë, ata duhet të vlerësohen dhe angazhimi duhet të respektohet. Përndryshe, Bashkimi Europian do të humbas kredibilitetin në rajon, jo vetëm në Maqedoninë e Veriut, por në rajon në tërësi. Igor Šoltis nuk është këtu, do të doja të jap fjalën David McAllister, raportues për Serbinë, për 1 minutë e gjysmë. Në kapacitetin tim si raportues për Serbinë, kam dëshmuar se vendi ka patur rezultate, sidomos në stabilitetin makroekonomik, që është në të mirën e popullit serb, dhe njëkohësisht reforma bindëse nevojiten sa i përket gjyqësorit, luftës kundër korrupsionit, krimit organizuar dhe lirisë së medias. Një sfidë e madhe do të jetë dialogu në normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, dhe dialogu duhet të rinisë, sepse e dim se një marrëveshje detyruese është e nevojshme. Serbia po ecën përpara drejt BE-s, por ritmi varet nga progresi i bërë dhe nga zbatimi i reformave kyçe. Ka shumë gjëra që janë thënë nga grupe të ndryshme, por ndryshe nga vitet e kaluara, jam i sigurt se këtë herë raportet nuk kanë dalë në media për para kohë, pra ne jemi të parët që jemi informuar dhe kjo është shkëlqyeshme. Ta vendosim si traditë në 5 vitet e ardhshme. Jam informuar se i kemi marrë raportet. Faleminderit. Tani fjalën e ka Johanes Hahn, duhet të shkojë në konferencën për media. Kemi edhe pak minuta për kolegët e tjerë. Ms. Sofko, Mr. Deli, Ms. Yakonzari, Ms. Gomes, Mr. Osrevichus, Mr. Hadji Darju, and Mrs. Bilder. Mr. Borgesio and Selimovic. Okay, the list is now closed. Pra lista është mbyllur, nga 1 minutë për secilin. Faleminderit zoti kryetar, faleminderit komisioner për pikpamjet pozitive për raportin e Bosnjës. Për Kroacinë kjo është me rëndësi sepse ne kujdesemi shumë për paqen në kufirin kroat dhe në kufirin e Bashkimit Europian. Në këtë aspekt, ju referohem asaj çka tha komisioneri, nuk e kam parë raportin, por do të vlerësoja çështjen e respektimit të vendimit të gjykatës kushtetuese, për sikush për të respektuar gjykata së Strasburgut, sepse kemi mungesë stabiliteti për shkak të mungesës ligjit elektoral dhe kjo duhet të zbatuar për të patur paqe dhe stabilitet brenda vendit. Dhe gjithashtu duhet të shtoj se çështja e ndikimit të vendeve të tjera përveç Kinës në rajon, kjo është diçka që duhet ta marrim në konsiderat për Bosnjë Hercegovinën. Thank you, Jelena Zovko. Ms. Yakonsari. It is open, but now. Thank you very much, and it's good to finish this term of office by discussing. Është mirë që e mbyllim këtë mandat duke folur për çështje historike. Duhet të them se zgjerimi i BE-s ka qenë një nga politikat e jashtme të BE-s më të suksesshme, sidoqoftë. Politikat e zgjerimit kanë qenë subjekt i sentimenteve negative si nga publiku apo brenda BE-s
must be very happy. Ne do të jemi shumë të lumtur për këtë. The European Commission Komisioni i BE-s, strategjia e Komisionit BE-s ka një program ambicioz dhe kjo është mirë, sidoqoftë. is an effective follow-up of this strategy. Last year, Vitin e the kaluar, European Council Këshilli i BE-s endorsed the European vendosi të Commission's mbështesë recommendations rekomandimet e Komisionit Europian për hapjen e negociatave both North Macedonia me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. has somehow weakened the Kjo ka dobësuar pak politikën e jashtme të BE-s, por në përgjithësi është shumë e Thank you, mirë. dear colleague. Now, Petras Austrevicius. Thank you, David. Thank you, Commissioner, for Faleminderit zoti komisioner për bashkëpunimin me komitetin tonë dhe dua t'ju uroj më të mirën dhe presim që të punojmë në tetor. Mbështes deklaratën tuaj që integrimi është stabilitet dhe shpresoj që zgjerimi do të vazhdojë të jetë prioritet për Parlamentin e ardhshëm të BE-s. Ju falenderoj të gjithë për ata që do të largohen nga Parlamenti për kontributin që keni dhënë, sidomos për sa i përket zgjerimit. Perspektiva e zgjerimit duhet të mbetet motivim kryesor për reforma në secilin vend. Sërish, duhet ta bëj të qartë nga ana ime se politikat e zgjerimit frymëzojnë vendet për të përsëritur historitë e suksesit dhe komisioner, a ka ndonjë instrumenta të rinj që mund të mbështesin këto vende për të ecur përpara me reformën? Thank you for the GUI group, colleague Haji George. Thank you, Chairman. I'd like to thank Commissioner. Dua të falenderoj Komisionerin Hahn. I'd like to thank him very much for all his work. He has always Për punën që ka bërë, ka qenë pozitiv dhe konstruktiv discussions we've had, and I'd në like diskutimet që kemi pasur dhe dua të theksoj two major issues ka dy çështje we should have in mind. që duhet të kemi në mendje. Kosovo and the other is Kosova dhe çështja e Kipros janë dy çështje kryesore që mbeten të pazgjidhura. now about Turkey. Sa i përket Turqisë, I'd like to remind dua t'ju kujtoj you had about torture and se kemi dëgjuar për tortura në burgjet turke, cancelling elections. anullim zgjedhjesh. Për më tepër, I think that they are violating mendoj se ata po the shkelin refugee marrëveshjen për çështjen e emigrantëve, because thousands of immigrants sepse mijëra emigrantë come to Cyprus po vinë në Kipro from Turkey. nga There are Turqia. Commission reports on that. Pra ka raporte për këtë. It doesn't happen by chance. Kjo nuk ndodh rastësisht, është e qëllimshme. Së dyti, They are raiding our exclusive economic zone. ata po They say that they luftojnë kundër zonës tonë ekonomike, thonë që po zbatojnë on the law of the sea, while they are the only ones ligjin who have për not detin, ratified it. por ata janë të vetmi që se kanë ratifikuar në OKB. Kjo është qesharake, Okay, I'm coming to a close, but I'd like an answer to these questions. pra duhen një përgjigje për këtë. Merci, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Commissaire. Thank you very much, Commissioner. Thank you, Chair. I am from the Bosnia-Herzegovina delegation. Unë jam nga delegacioni i Bosnjë Hercegovinës. Pyetja ime ka të bëjë me komentat që keni bërë, And that is the application që ka të bëjë me aplikimin Western Balkans to be part of the Silk Road initiative. për iniciativën e rrugës Mëndafsh. Now, the Chinese investments are Investimet kineze of the countries involved, but they are of some concern. First of all, the janë shqetësuese, sidomos për qëndrueshmërinë financiare. Montenegro has Malizi ka marrë hua të mëdha nga banka kineze për të ndërtuar një autostradë dhe duke rritur deficitin. Së dyti, sa është kjo në përputhje me objektivat e BE-s? Bosnia-Hercegovina ka marrë një hua për të modifikuar një stacion energjetik me qymyr. A mendoni se
positive for the region? Ky bashkëpunim është I mirë për rajonin? Thank you. Thank you, Ms. Bild. Andor Deli. Thank you, Chairman. First of all, many thanks to Commissioner Hahn for his committed and relentless work. And just shortly, you didn't mention anything Nuk përmendet gjë për kapitujt. Cili është opinioni juaj për mundësinë e malit të zi dhe Serbi? Sa kapitujt të tjerë mund të hapin? Dhe tjetra, a shikoni ndonjë shans për një zgjidhje në dialogun në Kosovë-Serbi? Mekanizmat për krizat aktuale nuk po sjellin ndonjë rezultat. A ka Bashkimi Europian ndonjë as në mëngë që vendet të përfitojnë nga iniciativat e Gjermanisë dhe Francës? Thank you, Andor Deli. Ana Gomes. 15 years as a member of this 15 vjet antare e Komisionit Jashtëm për të drejtat e njeriut dhe besoj se janë të rëndësishme. Dua t'ju them, faleminderit komisioner, se stabiliteti nuk është vlerë në vetvete. Ajo që është vlera jonë të drejtat e njeriut, demokracia, shteti ligjor, dhe për këtë me Ballkanin Perëndimor apo Turqinë, çështjet kryesore do të jenë për ne, do të jenë tek shoqëria civile, do të ketë investime më shumë për të siguruar se të drejtat e njeriut janë duke u përmirësuar. Prandaj do të them se nuk mund të neglizhojmë çka po ndodh në Turqi. Gjykatas dhe gra janë futur në burg. Unë si ish diplomate duhet të flas për diplomatët që janë të burgosur dhe Bashkimi Europian nuk mund të jetë I hershur për këtë. Thank you, Ana Gomes. We now come to colleague Zelimovic. Thank you very much, Chairman, and thank you, Commissioner. Faleminderit komisioner, keni bërë një punë të shkëlqyer në kohë të vështira. Sa I përket këto kohë, do t'ju pyes, kohët kanë ndryshuar. Partitë liberale që po luftonin për zgjerimin dhe që po e propozonin atë në agjendë, kanë pasur një fitore të madhe në këto zgjedhje. Kjo duhet të jetë reflektuese në punën dhe mandatin e ardhshëm. Sa I përket partive të gjelbra, I kemi një përpjekur t'i akomodojmë në agjendën tonë këtu. Por tani, liberalet kanë pasur një fitore të madhe dhe kjo duhet të reflektohet në agjendën e zgjerimit, jo vetëm sepse është një çështje sigurie apo paqe në rajon, por votuesit e duan këtë. Thank you, and finally Mr. Borghesio for 1 minute. Grazie, Presidente. Thank you, Chair. I sent you a recent question on the 24th of May. Ju kam dërguar një pyetje. And I raised the alarm about the situation in some of these countries. Për situatën në këto vende, Bosnia-Hercegovina, Kosovë, Shqipëri, dhe mendoj se mund të sjellin probleme për të gjithë rajonin sa I përket emigrimit. Ju përgjigjet duke thënë se kjo është një punë që ne po e bëjmë. Duhet pra këto janë argumente që ne kemi ngritur edhe për procesin e zgjerimit me Turqinë dhe rezultatet në këtë fushë nuk kanë qenë fantastike.
I would like rather to make some kind of forecast, and I'm not Nostradamus, but Nuk jam Nostradamus, por mund të presim surpriza të mëdha nga këto vende join us, that is perhaps even kur të antarësohen, have strong identity issues in those countries. sepse kanë çështje identiteti në secilin vend. Commissioner Hahn, you can now sum up, and then we will close the meeting. Thank you very much, and thank you for this. Faleminderit për discussions, and diskutimin. As said, there will be further ones, country by country, and I'm more than happy to have still this opportunity. Jam më së i kënaqur që përdora këtë mundësi për t'ju falenderuar për komentet pozitive expression of appreciation you have dhe vlerësimin që keni për që keni bërë, keni pasur. To see again and again. Dua të shikoj sërish atë çka kemi arritur nuk do të ishte bërë pa mbështetjen tuaj, angazhimin tuaj, dedikimin tuaj. So it was a joint success. Pra ka qenë një sukses i përbashkët. Kind of quasi legacy we can give to the next period, to the next AFET committee, to the next Në mënyrë që dhe komisioneri i ardhshëm të punoj në këto aspekte dhe nuk kam dyshime se sigurisht që do të ketë element që ku brezat e ardhshëm do të punojnë. If it comes to new instruments, tools, Nëse sa i përket instrumenteve të rinj, we like to speak about new instruments, but nuk e di nëse mund të flasim për ato, por siç kemi diskutuar, kornizat financiare, ideja për të ndryshuar strukturën e IPA-s, pra për të pasur zarfe për çështje të caktuara, në mënyrë që të ketë një konkurs, një garë mes vendeve të caktuara për të adresuar burimet edhe mundësitë financiare. Sigurisht në fund të ditës të gjithë kushtet duhen përmbushur, por sërish është në dorë të secilit vend për të përfituar cilat janë prioritetet e tyre, për të pasur më shumë fleksibilitet, por gjithashtu do të ketë më shumë garë mes vendeve, pra garë pozitive, për të fituar nga iniciativat ekonomike. Së dyti, me sa kuptova zonjën Komers, në vërtet, stabiliteti nuk duhet të keq kuptohet me stabilitet. Ajo që na duhet është një bazë, themel, ku ne të zhvillojmë më tej zhvillimin rajonal. Kam një bindje të plotë se ka një marrëdhënie me situatës ekonomike dhe shteti ligjor, sepse ajo që ne me të cilin përballemi është se njerëzit po largohen nga vendet dhe kjo nuk është në interesin tonë. Ne duhet t'i japim të rinjve, të talentuarve më shumë mundësi në vendet respektive. Unë jam i bindur se do të ketë një ndikim në zhvillimin e shtetit ligjor dhe shoqëri, do të kemi më shumë shoqëri civile, po do të kemi mundësi dhe të motivojmë ata për të angazhuar më shumë në vendimarrjen e politikave, për të mos qëndruar më një anë. Sa i përket çështjes së huave, ne nuk na pëlqen kjo ide, por duke folur me organizatat e shoqërive civile për mjedisin, dhe mendoj se
janë ende të dobta dhe duhet t'i mbështesim në iniciativat e tyre, po flisja me njerëz ku disa përfaqësues nga shoqëritë civile nga organizatat e mjedisit që kanë ardhur këtu për këtë aktivitet. Ata nuk kanë ardhur, nuk kanë mundur të vinë këtu, pra ne duhet të forcojmë iniciativa të ndryshme për të pasur më shumë teknologji të gjelbër. And here I think a lot of work has to be done beyond, so to say, all the criteria, etc., for future accession. It's about really mentality change. Pra, është i nevojshëm ndryshimi i mentalitetit, por duhet shoqërohet nga masa të caktuara. To get, so to say it bluntly, the electricity, but also to have further job opportunities. E për të ofruar më shumë vende pune në rajon. And this leads me to the issue of China and others. Sa i përket të Kinës, në këtë raport për herë të parë, e kemi vënë vëmendjen tek transparenca, qëndrueshmëria e investimeve, çfarë do të thotë kjo? Sepse ne kujdesemi për pasojat, për mbështetjes tonë, prandaj kërkon kohë derisa të ofrojmë hua, sepse nuk është çështja vetëm për të ofruar hua, por edhe për të vendosur kushtet e nevojshme për të bërë të zbatueshme për shoqërinë and to respect European standards and to have an equal level playing field for European countries in comparison to others. And this will certainly be something where we will be even more Kjo çështje do të jetë në vëmendjen tonë në të ardhmen. On this dialogue issue, sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, një tjetër shembull se sa i rëndësishëm është për Maqedoninë dhe e Veriut dhe Shqipërinë për të nisur negociatat. Është iniciativa më e mirë, argumenti më i mirë për të tjerët për të angazhuar në të tillë dialog, sepse nuk është i lehtë sigurisht për asnjërin palë dhe kërkon leadership dhe kurajo për të hyrë në negociata të tilla, sepse në fund të ditës do të ketë kompromis. Dhe kompromisi nuk është diçka që mbështetet 100% nga të gjithë njerëzit në Serbi apo në Kosovë, por liderët duhet të dinë dhe të kenë sigurinë se cilat janë pasojat pozitive. Pasojat pozitive janë se kjo do të vlerësohet nga ne për perspektivën europiane dhe nëse ne nuk japim një shembull të mirë duke hapur negociatat me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, kjo nuk do të shërbejë si një stimulim apo motivim për liderët që trajtojnë çështje të komplikuara. Në këtë aspekt, pra kanë lidhje me njëra tjetrën dhe prandaj është rëndësishme që të kemi sinjale pozitive për njërin apo tjetrin vend për të nxitur aktivitete dhe iniciativa në vendet e tjera. Ju referova vetëm disa pikave, sigurisht që do të kemi mundësi të tjera dhe sërish unë do t'ju falenderoja sidomos kolegët që largohen nga Parlamenti Europian. Nuk e di se çfarë do të bëj në fund të tetorit të këtij viti, por personalisht mund t'ju siguroj se çfarëdo që do të bëj, do të jem i angazhuar në të ardhmen për zhvillimin e Ballkanit Perëndimor, sapo të keni investuar jo vetëm kohën dhe energjinë, dhe ka kuptim që të vazhdojmë për të pasur historisë suksesi në të ardhmen. Faleminderit. Thank you. Any other business? That is not the case. Then one information, our next, or the first constitutive meeting will probably not be on the 8th of July.
Shqipëria dhe Maqedonia kalojnë testin e parë. Komisioneri i zgjerimit Johanes Hahn rekomandon çeljen e negociatave. Kujtoj se vendimi final tashmë do t'i takoj samitit të 20 dhe 21 qershorit në Bruksel. Ju kemi përcjell kështu lajmin e fundit edhe me ndihmën e kolegut Erion Kaçori. Do të shkëputemi këtu së bashku, në vazhdim do të jeni me kolegen time Senada Jaho.